Sali Berisha reagon për çështjen e bujshme bën deklaratën e fuqishme. Kjo është thikë të mëshme pas shpine ndaj Shqipërisë. Ish kryeministri Sali Berisha shprehur se shitja e detit ishte dhurata e vitit të ri nga kryeministri Rama, i cili referohet si zografi biz për palën greke. Në bazë të kësaj marrëveshje, në ujdi të plot me zografin biz, qeveria e Greqisë u dërgoi qytetarëve të saj me dekretim që firmos një kartolin historike për festat e fund vitit. Ato të zgjerimit të dheu të len me 6 në 12 milje në ujrat e detit jon, duke fituar kështu një territor që nuk e ka patur më parë të barabart me sipërfaqen e Thesprotis dhe triliona euro nga depozitat gjigante të gazit dhe naftës në ujra teritoriale shqiptare joniane që në përputhje me marveshjen e fshet Rama dhe Ndije bëhen greke, shkruan Berisha. Në fund të komentit të ti, Berisha thot se marveshja me deklaratat e Ramës janë të çmuara për palën greke për t'i thënë gjykatësit ti mos u bëj më shqiptar se vetë shqiptarët. Ja dhe postimi plot. Shitja e detit, dhurata e vitit të ri për Shqipërinë nga zografi biz. Marveshje fshehtë të Rama dhe Ndija thiket mërshme pas shpinën ndaj Shqipërisë. Miq, për herë të parë në 107 vite, pra që nga konferenca e Londrës, kufit e Shqipërisë ndryshohen, rrudhen dhe Shqipëria zvoglohet. Ato që gjitoni unë jugor nuk e realizoj dot në teritorin Kosovar 106 vjet më parë me shpalljen e Republikës Vorio Pirit nga Jorgo Kristaj Zografi dhe ushtrit dhe hordhit e ti, e realizoj 2 dit më parë në teritorin ujor me pasuri përallore nafte dhe gazi dhe hapsirën ajrore të Shqipëris, por kësaj radhe jo me ushtri dhe hordhi as dhe Republika Falso, por vetëm me një marveshje të fshehtë të Niko Dendias dhe Edvin Kristaj Ramos apo Zografi Bis në aktin e tradhtis më të lartë kombëtare pas asaj të Enver Hoxhës me Kosovën. Kështu, në bazë të kësaj marveshje, në ujdi të plot me zografin biz, qeveria e Greqisë u dërgoj qytetarve të saj me dekretim që firmosi një kartolin historike për festat e fundvitit, ato të zgjerimit atë dhe u të len me 6 në 12 milje në ujrat e detit jon, duke fituar kështu një territor që kur nuk e ka pasur më parë të barabart me sipërfaqen e Thesprotis me triliona euro dhe nga depozitat gigante të gazit dhe naftës në ujrat teritoriale shqiptare joniane, që në përputhje me marveshjen e fshehtë Rama dhe Ndija bëhen greke. Por në qoftë se qeveria helene u dërgon qytetarve helen në këto krishtlindje kartolinën e zmadhimit të dheut helen, albanofobi shqipfolës Kristaq, Edvin Kristaq Rama, të cilin mediat dhe njerëzia e therrasin rëndom zografi biz, u solli shqiptarve si kartolin për festat e fundvitit hartën e zvoglimit të dheut arbnor në territorin e tij ujor në detin jon dhe hapsirën ajrore koresponduese fiks aq sa zmadhohet dheu helen, duke zgjeruar nga 6 në 12 milje ujra teritoriale joniane në kufi me Shqipërinë dhe hapsirën ajrore mbi këto ujra. Miq, marrëveshja e fshehtë Rama dhe Ndije, e cila hyri tashmë në fuqi, është akti pa shembull tradhtie kombëtare. Bazuar në këtë marrëveshje të fshehtë Edvin Kristaq zografi biz, duhej të deklaronte dhe të pranonte publikisht se zgjerimi nga Greqia me nga 6 në 12 milje ujrave territoriale është e drejtë e saj dhe se Shqipëria e pranon këtë dhe se nuk ekziston një marrëveshje mbi kufirin detar dhe shelfin kontinental midis Shqipërisë dhe Greqisë. Këto dy deklarata në kundërshtim flagrant me kushtetutën e Shqipërisë dhe të drejtën ndërkombëtare nuk mund të bëheshin kur nga një kryeministër apo qeveritar shqiptar pa u ratisur më parë si i shitur në vendin fqinj. Mirë po, në zbatim të marrëveshjes antikombëtare Rama dhe Ndija, pikërisht këto dy deklarata bëri Edvin Kristaj zografi pas njoftimit të qeverisë greke se kishte vendosur të zgjeronte ujrat e saj territoriale joniane nga 6 në 12 milje. Këto deklarata janë në kundërshtim flagrant me kushtetutën, integritetin territorial dhe sovranitetin e Shqipërisë. Ato janë në kundërshtim flagrant me të vërtetën historike dhe aktuale të marrëdhënies midis dy vendeve në këtë fushë dhe vijojnë në kundërshtim të hapur me të drejtën dhe ligjin ndërkombëtar të detit. Ato janë një akt i mirëfillt i shumëfishtë i tradhtisë lartë kombëtare nga Edvin Kristaj zografi. Kjo pse, kur një kryeministër as dhe një qeveritar nuk mund të bjerë dakord për akte dhe vendime që prekin direkt integritetin territorial dhe sovranitetin e vendit, si që ndodh me vendimin e qeverisë greke, cila në kundërshtim të vërtetën historike, pas rreth 90 vitesh, ndryshon gjerësin prej 6 miljesh të ujrave të veta territoriale të depozituar në OKB për 12 milje në kuris të vendi fqinjë.
E vërteta historike dhe aktuale pamohueshme është se qeveria greke prej 11 vitesh ishte e kyçur në negociata me qeverinë shqiptare për përcaktimin e shelfit kontinental dhe kufirit detar me detin jon, dhe se këto negociata u konkretizua në vitin 2009 me një marrëveshje të firmosur dhe pranuar nga dy qeverit mbi bazën e së cilës ujrat territorial të Shqipërisë ishin 12 milje kurse ato të Republikës Helene 6 milje. Pasi kjo marrëveshje u hodh poshtë nga gjykata kushtetuese me kërkesë të Edvin Kristaj Zografit për llogaritë një pale të tretë, Shqipëria dhe Greqia me mirëkuptim të plot vendosën të paraqesin marrëveshjen në gjykatën ndërkombëtare të detit me kufitet e caktuar prej saj. Shqipëria nuk ishte pengesë pasi në kushtetutën e saj e drejta ndërkombëtare mbizotron mbi atë kombëtare. Pas ardhjes në pushtet Edvin Kristaj Zografi, duke injoruar të vendim dhe së bashku me të edhe interesin kombëtar, refuzoi shkuarjen në gjykatën ndërkombëtare dhe nisi negociatat de nuova për një marrëveshje të re të detit me Greqinë, duke shkelur pik për pik vendimin e gjykatës kushtetuese të vendit, gjë që detyroi presidentin e Republikës të bllokoj procesin. Por edhe marrëveshja negociuar nga Bushati, Kocias, bazohej në njohjen reciproke të gjerësisë 12 me 6 milje të ujrave territoriale përkatësisht të Shqipërisë dhe Greqisë. Me një fjalë, në 10 vite me radhë Shqipëria dhe Greqia negociuan në një proces me të cilin Greqia kishte si ujrat e veta territoriale 6 milje dhe Shqipëria 12 milje. Kështu që të pranosh vendimin e një anshëm të Greqisë për të ndryshuar në mesin e procesit të negociatave kufijtë ujor nga 6 në 12 milje shkelmon në mënyrë flagrante të vërtetën historike dhe interesin tënd kombëtar dhe de facto dhe de jure pranon tjetërsimin e ujrave të tua territoriale dhe hapësirës ajrore për kace. Deklarata e vetme që mund të bëhej në këtë rast nga përfaqësuesi i Shqipërisë ishte se Greqia po ndryshon me vendimin e një anshëm të saj rregullat në mes të lojës dhe se Shqipëria nuk pranon këtë vendim pasi është një ndryshim i rregullave ex post facto. Me këtë qëndrim Shqipëria paraqitet në gjykatën ndërkombëtare si palkundështuese me të drejtë të vendimit Helen dhe jo fatalisht si miratuese e këtij vendimi. Pas deklaratës e Edvin Kristaj Zografit, avokati i palës greke, do t'i thot gjykatësit se pala shqiptare ka pranuar prej kohësh me gojën e kryeministrit të vetë ndryshimin se ne që ne kemi bërë dhe se nuk ekziston marrëveshje midis dy vendeve. Vendimi i qeverisë greke nuk mund të pranoj kurse si nga qeveria shqiptare, pasi ai vetëm në aparencë bazohet në nenin 3 të konventës së Montego Bay, i cili u një shteteve antare të drejtën e 12 miljeve si ujra territoriale, por theksoj se kjo është vetëm në aparencë, sepse në realitet disa nenet tjera të konventës kufizojnë qartësisht të drejtën që njeh neni 3 i saj. Për më tepër, gjykata ndërkombëtare detit, pas firmosjes së konventës nga vendet antare, ka shfuqizuar jo një, por disa vendimet bazuara në nenin 3 të saj si abuzimet palishme me këtë nen dhe rastet e shfuqizuara janë pothuajse identike dhe me gjendjen midis Shqipërisë dhe Greqisë në ujrat joniane, gjerësia të cilave në tërësi shkon nga 26 në 2 milje. Mirë po, përsëri marrëveshja Rama Dendia dhe deklaratat e Ramës se për ne kjo është okej, është një gjë tjetër e çmuar në duart e palës greke për t'i thënë gjykatësit që ti mos u bëj me shqiptarët se vetë shqiptarët kryeministri i Shqipërisë e ka pranuar këtë vendim tonin dhe ti nuk mundesh ta hedhësh poshtë një ujdi të arritur midis palëve. Gjykohen kundërshtit midis palëve dhe jo ujditë e tyre. Si përfundim, dënoi me ashpërsinë më të madhe marrëveshjen e fshet Rama Dendia dhe ju bëj thirrje autoriteteve të vendit qinj të braktisin përfundimisht lojrat me Zografer me Shqipërinë dhe të punojnë për një bashkëpunim miqësor strategjik midis dy kombeve dhe dy vendeve tona, shkruan Berisha.